Njihuni me dhëndrin milioner të Monika Lubonjës. Festa e ditëlindjes së Monika Lubonjës kanë zjerë në pa disa marrëdhënie të reja mes ish-banorëve, por jo vetëm. Krahas miqësive dhe mungesave të disa personazheve, të gjithë vëmendjen e mori vajza e Monika Lubonjës. Teja u bë një emër I njohur për publikun pasi e ama e përmendte shumë shpesh brenda Big Brother. Ndonë se përshkruante disa anë të karakterit të saj dhe detaje nga jeta e së bijës, Monika kur nuk foli për lidhjen e Teas. Do të duhej festa e ditëlindjes së saj për të zbuluar se në fakt Tea prej vitesh jeton me një histori dashurie të konsoliduar. Në disa Insta story që qarkullojnë në rrjetet sociale, duket se ajo me të dashurin e saj janë duke u puthur. Partneri zyrtar I vajzës së aktores quhet Ermir Papa Dimitri dhe në Tiranë është mjaft I njohur si një ndër biznesmenët e ri më të suksesshëm. Ai është inxhinier dhe prej 10 vitesh drejton një kompani digjitale dhe merret me zhvillimin e faqeve të internetit, dizajnin grafik dhe marketing. Zyrat e kompanisë janë në qendër të Tiranës dhe duket se ky biznes siguron mundësi të një jete të mirë të partnerit të Teas. Duket që dhëndri I Monika Lubonjës është mjaft mirë nga gjendja ekonomike.